Përshëndetje të vaksinuar e të pavaksinuar. Te mandatet jemi. Atje na ka ngelur sahati. Edhe e unë ta lija pa anashkaluar faktin që akoma duhet folur, sepse e, po bëhet kjo ndarja shumë shumë e fortë mes dy kampeve akoma, domethënë që ë vaksinohu që të shpëtosh e të tjerë jo vaksinohu, mos u vaksino sepse do të dalin brirë nga koka e të gjitha budalliqet e tjera. Motivimi për këtë monologun është edhe reaksioni i podcasteve të mëparshme ku në disa persona kanë thënë që o je ku dëgjohem me Soros që vetëm pse i thoj robëve bëni vaksina pse kështu. Kurse të tjerë thon pastaj që mm, je anti-vaxxer edhe këto budalliqet e tjera që është një budallëk me me shumë brirë domethënë dhe pikërisht ky është problemi që vetëm për një çështje të tillë që në fakt nuk ka pse të ketë çarje, ka çarje jashtëzakonisht shumë të thella për të gjithë, domethënë është pak weird po ta mendosh këtë gjë, domethënë që what the fuck. Por që mm, gjithsesi problemi është që mm, në qoftë se kushdo që do të vaksinohet, le të vaksinohet Allah. Po nuk nuk kam parë shumë persona që thonë kështu tani Të gjithë thonë që i bën label jo je anti-vaxxer, jo nuk beson, jo beson te teori konspirative kështu. Shumë pak persona janë ata që thonë që po të thosh ti do iki do bëj një vaksinë, unë do i thoj jo se të vrava, s'do vesh ti të bësh vaksinën, ose mos e bëj se do vdesësh, e kupton? Shumica e tyre e ka me veten e tyre. Në qoftë se kanë ashtu, e ka nga ignoranca, ka nga mosbesia, s'ka se duhet ty edhe mua fare në atë punë. Domethënë duhet lënë robi të bëj atë që mendon gjithmonë. Nuk duhet detyruar asnjë person për të bërë asnjë gjë. Kjo është çelësi i për të ecur përpara për çdo lloj teme. Se vaksina e thjesht e nxori në tablo, e nxori në një në një si të themi në një pamje më të drejtpërdrejtë për të gjithë publikun për ta parë, domethënë se sa e rëndësishme është e drejta e zgjedhjes. Ne kemi një problem shumë më të madh në Shqipëri. Ne e diskutojmë gjatë gjithë kohës se çfarë lloj gjëje që të ndodhi, domethënë në, në fund fare ka fajin shteti, apo sepse shteti ka bërë atë, se shteti s'ka bërë këtë. Zanafilla e të gjithë kësaj është periudha komuniste dhe postkomuniste që kemi kaluar dhe po kalojmë akoma. Në ato kohë ti ishe detyruar të bëje çfarë thoshte shteti, ti ishe detyruar të bëje atë shkollë që të caktonin ata në të vije të punoje në atë qytet që të banonin ata me atë profesion që të caktonin ata. Dhe automatikisht, duke me duke me qenë se çdo gjë ti merrje të gatshme, nuk kishe nevojë të mendoje fare se çfarë duhet të bëje, i kishe çdo të të, të futura në kokë se si duhet të sillesh, edhe kur gjëja nuk shkonte mirë, normalisht kush e ka fajin? Shteti e ka fajin, kush ta ketë fajin tjetër? E atë mentalitet kemi ndodhur, kemi me atë mentalitet kemi ecur akoma ne. Fatkeqësisht, domethënë. Por që normalisht do një kohë të caktuar sa sa të sa të shkulet komplet atë sa të çrrënjoset. Po e njëjta gjë po ndodh po ndodh me këtë pjesën e vaksinave. Pse jam unë personalisht anti mandateve, anti detyrimit, sepse sepse e para fare vaksinat që qarkullojnë tani në treg janë janë të gjitha me certifikim për përdorim emergjent. Nuk është se janë të super testuara gjitha të tjera. Një, e dyta. Unë nuk kuptoj si mund të harrojmë pjesën e historisë kaq kaq koherente me të gjithë pasojat edhe të gjitha pjesët e tjera të agravuara që la pas lufta e dytë botërore dhe të gjithë standardin për të drejtat humane që vendosi gjithë bota në akord pas gjyqeve të Nurembergut që nuk duhet i trajtosh njerëzit në shumë lloj mënyrash të ndryshme dhe një nga këto është që nuk duhet t'i fusësh njerëzve në trup asnjë gjë pa dëshirën e tyre. Edhe në qoftë se është pavdekësia, edhe në qoftë se i fal jetën, i fal dritën. Në qoftë se nuk do robi vet, nuk ka kuptim. E kjo po ndodh. Duhet ta zgjedhë robi, në qoftë se do të vaksinohet, në qoftë se do të marrë një ilaç, çfarë lloj gjëje që të bëjë, duhet ta zgjedhë. Nuk mund ta bësh me detyrim, sepse edhe në qoftë se do nuk do funksionojë më vonë, kush do ta ketë fajin? Shteti do ta ketë fajin. E aty do plasi keq pastaj, ashtu do jetë do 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 kalojë në anarki e gjitha. Po normalisht shumica përtojnë të të mendojnë për veten e tyre, të me, përtojnë të mendojnë në mënyrë të pavarur dhe normalisht çfarë thuhet do bëhet, e di ai, është zgjedhur ai. E din ata, e di shkenca, unë jam shkenca, apo këto budallëqet e tjera. Ata që kanë shpirt rebeli, në fakt, në fakt, që kanë qenë shumë herë më shumë më përpara, duhet ta në, në shenjë proteste duhet mos ta bënin vetëm për faktin që është ka qenë tabu e gjitha, çdo gjë që ka ndodhur është hedhur poshtë me kalimin e kohës. Ë vërtet nuk ka qenë çip. Po këto çipat edhe budalliqet janë thjesht fjalë që hidhen në mesin e këtyre për të denigruar ato që janë të vërteta. Siç ishte që doli nga laboratori. Në fillim nuk të lejohej kështu të flisje për këto. Ose kur i thoje thoshe në burri dheut ju me teori konspirative vetëm për, për gjëra të këqija, ju vetëm mendja, jo kështu, jo ashtu. Po fakti e tregoi që ashtu ishte. Më përpara po të në YouTube nuk gjej asnjë video për këtë, po të bëje hashtag në Instagram apo për Facebook të fshihej posti. Kurse tashi, mbasi e lejuan overlordsat, tani mund ta thojë çdo kush. Bile tani është standardi, pra tani është most likely, është 90% që mund të ketë qenë ashtu. Që do kishte më shumë se sa një dozë. Gojëdhënat janë që shumë e din, shumë nga mjekë e dinin domethënë, për faktin që nuk është e mundur të bësh një vaksinë për kaq një kohë të shkurtër vetëm me një dozë au të tjera ose për mënyrën e vaksinimit, pa rëndësi, nuk ka rëndësi fare. Në fillim fare ishte do dali vaksina, do shpëtojmë të gjithë. Pastaj do dali doza e dytë, se nuk funksionon doza e parë. Po ja po duhet dhe boosteri, tani po bëhet dele doza e katërt. Po nuk të beson ndonjëri se kjo është pika më kyçe e të gjithë gjës. Të fëmijët e thonë jo, do ta gënjesh popullin sepse nuk i është gatshëm, nuk është i gatshëm ta përballoj. Por kjo është ajo që e dëmton më shumë që e shkatërron fare. Se gënjen një herë, dy herë, tre herë, katër herë nuk të beson më, të bie besueshmëria si shtet, si institucion shëndetësor, si çdo lloj gjëje të ndryshme që mund të kesh. Standardi i të vërtetës duhet të jetë jashtëzakonisht shumë i pastër. Nuk mund të thuash gjëra të ndryshme vetëm për të fituar atë sezonin tjetër elektoral ose ku dëgjon për të ruajtur një post, për të ruajtur një gjë. Është shumë e rrezikshme. Pastaj edhe ne si shoqëri, unë si një individ i vetëm nuk mund të cënoj dikë të them që o pse nuk u vaksinohesh ti je pler ose ti që ku dëgjon nuk vaksinove do vdesësh, e kupton? Ti janë budalliqe. Lëre robin të bëj çka i do që i vet. Rasti ideal është se secili do kishte lexuar diçka për atë vaksinën, do kishte marrë një formim disi okay për një njeri me përditshmëri, se nuk mund të bëj tash çdo njeri 3 vite shkollë për të mësuar se si funksionon vaksina. Po që dreqi ta haj duhet të dim se çfarë po ndodhi, e kupton? Apo jo merr dër në thes aty edhe pastaj ku dëgjon dale prit sa të dali edhe në një lajmërim tjetër. Tani se çfarë do bëhet tani. Nuk është as pak gabim të mendosh në mënyrë të pavarur, edhe në qoftë se je gabim. Bile është më mirë kur je gabim, sepse kur je gabim, edhe je mendje hapur normalisht, e mëson ku e kishe gabimin. Kurse në qoftë se nuk je gati ta kontestosh mënyrën tënde të mendimit, do gjesh vetëm dele të tjera nëpër internet, nëpër gjëra që i bien në fyllit me të njëjtën vrim, edhe do pohoni gjatë gjithë kohës fjalët e njëri tjetrit. Edhe asnjë informacion i ri nuk do hyjë në kokën tuaja. Domosdoshmërisht, se s'ka nga të vi, sepse duke u nisur nga cila skuadër jeni, nga njëra anë janë ata që duan të shkatërrojnë njerëzimin me vaksina, nga ana tjetër janë ata që thon vaksina të bëjnë alien, apo ku dëgjoj unë tani, ca budalliqe kanë dalë. E normalisht ajo pjesa në mes pastaj bëhet zbehet fare, ikën, rrallohet, hollohet. Është fatkeqësi moderne. Ju falenderoj që s'keni asnjë punë tjetër se sa të më dëgjoni mua duke folur në veten time. Do isha me shumë falenderues në qoftë se mund të reagoni në komente për cilësinë apo për tema të tjera, shpërndarje në qoftë se ju pëlqen. Faleminderit që jeni me mua në këtë rrugëtim.